Dekani Fakultetit Juridik, Avni Puka, e ka dërguar në këshill të etikës ishë rektori në Universitetit të Prishtinës, Enver Hasani, duke e denoncuar për shkelje të rënd të kodit të etikës të Universitetit të Prishtinës. Duke ju referuar gjetjeve pas ulumtimeve të shumta nga Agjencia për Akreditim e Kosovës, dekani Avni Puka e ka denoncuar profesorin Enver Hasani se nuk ka mbajtur asnjë ligjërat gjatë vitit akademik 2023-2024 dhe se e ka vënë në lajthitje Fakultetin Juridik duke u kompenzuar për norm e mbi norm pa mbajtur mësim. Sipas dekanit Puka, profesor Enver Hasani ka përfituar mbi 15.000 euro në mënyrë të kundërligjshme. Si që keni parë dhe ju, zoti Enver Hasani është denoncuar ndër të tjera edhe për mos mbajtje të ligjeratave dhe mashtrim të institucionit. Me qenë se ne monitorohemi nga Agjencia e Kosovës për Akreditim, për mbarvajtjen e mësimit dhe programeve, ky rast është konstatuar edhe nga Agjencia, se zoti Hasani nuk ka mbajtur mësim gjatë gjithë vitit akademik 2023-2024 e duke përfituar pagesa për norm dhe mbi norm. Gjithashtu është denoncuar për marrje të thirrjeve akademike në mënyrë të kundërligjshme në kohën kur ka qenë rektor, si dhe për dëmtim të imazhit të vazhdueshëm të institucionit, fakultetit dhe universitetit. Pas përfundimit të procedurave në mënyrë institucionale nga organet kompetente, do të mund të prononcohemi. Unë mendoj dhe jam i bindur se kështu është më korrekte, sepse në këtë mënyrë funksionon rruga juridike dhe akademike, ka deklaruar Puka. Por veprimi i Pukës është cilësuar si huliganizëm institucional dhe abuzim me pushtetin nga Enver Hasani, i cili e kishte akuzuar kohë më parë dekanin Avni Puka për plagjiatur dhe mashtrim me doktorat. Jam në pamundësi për të bërë prononcim live, sepse nuk jam afërjush, jam në levizje. Lidhur me rastin, ndërkaq mund të them për sa vijon. Sa imi rastet nga Avniu përbën huliganizëm institucional dhe abuzim me pushtetin, me të vetmin synim që unë të mbyll gojen e të mos flas më për diplomën e ti false. Ndërsa në kontakt me këshillin e etikës, ata kanë thënë se ky këshill e ka pranuar denoncimin dy ditë më parë, janë në shërtim të ti, por që nuk deklarohet për medje.